Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Loredana nuk i reziston dot Jozit, i kërkon publikisht Loredana Brati dhe Jozefina Marku janë një ndër çiftet më simpatike të këtij edicioni. Pas përfundimit të spektaklit të djeshëm, Jozi dhe Loredana u panë në oborr duke kaluar momente të këndshme në shoqërinë e njëri-tjetrit. Në një moment të veçantë, Loredana iu hodh në krah Jozit dhe i kërkoi ta puthte, duke krijuar një skenë plot emocion që nuk i shpëtoi syrit të ndjekësve. Dyshja e cila ka qenë në një lidhje që nga fillimi i spektaklit me ulje-ngritje, duket se po forcojnë raportin e tyre duke u shndërruar në një nga çiftet më të pëlqyera të këtij sezoni.